Mi të ndërruar të rishikues, ja ku jemi dakuar për sëri në minutat e emisionit tonë të përjapshëm me rritjanën të mëdhjet. Po afron dreke e kryslindive dhe darka e vitit të ri. Por, për të ashtruar sa më mirë këtë gosti, në hanevojiten edhe, edhe disa këshilla utilitare. Eftuar e mbrëmi e sotme është zonja Manjola Bala, një nutricioniste e njohur e cilë do të ne apë disa këshilla utilitare pikërisht për asimilimin sa më të mirë të proteinave, të vitaminave, të karbohidrateve dhe cilat janë këto këshilla për të mos abuzuar me dietën e festave të fundvitit. Më mbrëma Zonja Balla dhe mirë se në studion e emisionit tonë. Më mbrëma erdh, faleminderit për ftesën. Atëherë, Manjola, ashtu sikurse edhe e prezantova dreka e Krishtlindjeve dhe darka e vitit të ri, dy gosti të cilet shqiptarët me zorë presin ai gjeli tradicional dikush apo zot me mishin në këto festa. Me mbrëmë ardh. Faleminderit për ftesën. Ëh, uh, që duhet të përdorim gjatë festave që po na afrojnë gjatë Krishtlindjeve dhe vitit të ri, nuk duhet i konsiderojmë si ushime që do dendemi me to, por si mas mendimit tim, duhet ta do ta konsideroja si periudh që duhet të ha më mirë, sepse kemi shumë mëshmëri pjatash. Por ajo që do doja të theksoja është që meqense kuzhina jon tradicionale është pa kalorike, do të këshilloja ulljen e numrit të porcioneve. Pra, në qofë se nga gatimi ju në tradicional, marim pullën e detit, ose, ose e gjelin e detit. Nuk do të kështëlluaj të përdorëshim 2-3 porcionet maja, por një porcion i vogël, ku si pjatë parë do të kështëlluaj një antipast me bazë vërdurash, pjata dytë të pjatë proteinike ku bazë të peshku, mishi, nën produktet e mishit të proshuta, Gjithmonë këto të të shëqëruara me verdura dhe leguminoze. E vetëmja këshilë që do dëshiroja, të theksoja, do të ishte në përgatitin e pjatave. Të zindin pjata sa më të vogla, me porcione sa më të vogla. Dhe me të shumë drejtë, mund të më bëshë e pytjen, mos do të më penalizosh edhe për vitëri t'i provojtë gjitha, ushime që do të më ofriren, dhe unë do të thoja që ja, nuk do të penalizoja, mundi asa gjoshe të gjitha recetat që do të ofriren në tavolin, vetëm uh, uh, gjithë loja është që duhet të përdorësh porcione të vogla nga gjitha recetat. Më gjola, ju thatë për porcionet të kontroluara për porcionet të vogla. Me që të të, për një të rritur, nëse du të flistim për gram, ose për një fmi, për një adolescent, a ka në një këshil një i rritur sa gram mi shpendi ose mish shgjitari mund të konsumoj në këto vakte? Uh, për, për të mos e tepruar, për të mos patur më pas probleme gastrointestinale dhe të tjera që lindin nga abuzimi. Po, uh, besoj se do të thojë coje... Mënyra praktike, më praktike. E vlerësimit të, të porcionave. Por shumë, dikush shmerë një kofë gjelit deti, po që fësë është e rritur në kjo kofës mund të jetë edhe 300 gram. 300 gram kam përshype në unë, se mund të jetë edhe bidoz me proteine, apo jo? Po, po. Zdo individ ka metabolizmin e ti bazal, dhe është i ndryshëm. Ne të dy kemi metabolizmat ndryshëm, mund të jeshë më i gjatun më e shkurtër. Kështu që një veprim praktik që mund të dalosh sasin e porcioneve që duhet të përdorësh, është ma është për dhëmbën e dorës, ti bashkosh gjitha gjishtat, dhe për të përcaktuar malsin e bërzollës që do të konsumosh për vitëri, duhet jetë sa, sa për dhëmbë e dorës, duke imbajtur gjitha gjishtat e mbledhur bashk. Për një të rritur? Për një të rritur. Mos duke pak, jo? <laughs> pak, uh... Kështu thot ligje ushimet, nuk e thamë unë. <laughs> Sepse, nuk besoj që do të konsumash vetëm për festa, vetëm mish. Ligje ushimet është që dhë, në gjdo pjatë duhet konsumash një piesë ndyrna, në falë një piesë proteina, dë piesë ndyrna dhe tre piesë karbohidrate. Me gjithë dhe, Manjola, kam bërshëtëve se mishi i shpendve është më i treqëm se mishi i gjitarve, për të mos abuzu, ndoshta me mishin e gjelit detit, mund të arrisim pak këtë normë, nëse me një bërdzoll të, një, të vich, ose me një bërdzoll të derit, mund të ndishim këshillet që ju tha me plombat e dorës, po me mishin e shpendve, të rosës, patës, rosakut. Po, sigurisht janë hynë ke mishat e preferuar, nuk janë mishat të djamosur, shu që në qofse do më thoje kush është më e preferuar për ty, është mishi bardh apo mishi kuq? Unë do të preferoja mishin e bardh, sigurisht edhe në qoftë se s'ke probleme shëndetësore, do të ishte akoma më mirë. Po, edhe ke mishi i kuq, do të preferoja mishin e mishin e dobët, jo mishin me dhjam. Manjola, jam kurios, jo si vetëm si gazetar, por edhe publiku. Si do tjetë menuja në familjen tënde për natën e ndrimit viteve? Me Menua janë tradicionale është pula ose gjellit i tre. Nga mblësirat, baklavaja tradicionale janë e famshme, ka daifi, besoj, që zorës e zorë se familje tona mund të eqin të dorë nga këto mblësira. Trashkimi e guzhinës Trash otomane, guzhinës po, turke. Po, është bërë dhe një kryzim i guzhinave tona. Kështu që në këto raste, ti do më thoje nuk e gjithdor prap nga mëllësinat. Këtu duhet të dilja? Atëherë do të këshilloja marje e baklavas, po jo direkt mas konsumimit të 3-4 porcioneve në drek, po të gjeja një moment tjetër, ndoshta mas dite. Po edhe këj porcion të ishte i vogël. Dhe nuk konsumohen në për të mbushër stomakun, po konsumat ambëlsira vetëm për që uar qelëzën. Më njëra, diku se pëlqen baklavan edhe me shërbet. është e domës më shëqeri në këto ma, në këto raste, pasi as kush të gjithë e kaloj masën. është e domës me sepse... Duhet kulojët shërbeti? Êshtë e domës me sepse është shumë kalorike. është karburant për trupin, pasi? Êshtë karburant për trupin dhe dështosh akome kaloritë, në qofë më përpara kishe bërë një dietë te për kalorike, në qofë ke konsumuar më shumë, dhe ligji i ushimit për festat e kryshlindjeve dhe të vitit të ri, do tishtë, si pas mendimit tim, të respektojmë vaktet kërësore. Pra, mos e te projmë me konsumimin gjatë ditës, të ushimeve të tjera, të asargjina më të vogla, sepse ne kemi gati me ndojnë në përtavullina tona dhe pjatat me ki këtë mbushur, ku do të këshiloja konsumimin jo të shumët, edhe të frutave të thata, sepse me gjithmen janë shumë të domozdoshme, se përmbajnë acitet dhe ndyrore të pangopura, kanë fibrat, që janë shumë të rëndësishëm për organizmin tonë, për edhe ato janë shumë kalorike, kështu që dhë, në këto ditë pakëtën, do të dhëtë këshiloja që t'i zvoglonim sa më shumë. Pra, rusin e thatë, fisht e thatë, datërit, hurmat arabis, e të oh. tjera duen minimizuar konsumi pasi shtojnë kaloris. Pa, shtojnë kaloris. Një gjithë tjetër që do të këshiloja, do t'ishte zëmëndësimi i këtyre mbëlsirave me mbëlsira më të thjeshta, si që keku i kryshlindjes, i cili shëgjërojt me frutat të thata. Mendoj se është më pak kalorik sepse sa një porcion baklavaje. Po përsa i përket arrorëve, është e njëta gjë, nuk pasi sigurisht në tryezat tona nuk mungojnë lajthijat, arrat, bajamet. Po, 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 po. Është gjithmonë gjithmon, në gjithmonë kjo kategori për frutave. Në diskutimin që bëm përpara. Megjithatë kemi edhe verdurat e zjera apo perimet e freskëta. Në cilën masë duhen përdor ato? Mbrojmën e ndrimit viteve ose drekën e krislindive. Në qofë se do më pysnit që sa perime dhe verdura mund të përdor, ose fruta mund të përdor, do të thoja ta dyfishonit dy pjatën. Vetëm mos e exageroni me konsumimin e frutave, sepse dhe ato kanë përmbajtje sheqeri, kështu që nuk e këshilushme që të përdoren shumë shumë në mas të madhe. Më njëla, folëm... Më falë o herc, po? këtu do doja të ndërjuja, Ju thashme për para që si pjatë të parë do të këshiloj antipastën. Antipast me bazë perimesh. Sepse me njëherë do në kryon të ndinjën e ngopjes, duke në hequr urin dhe duke konsumuar më vonë më pak uh, ushimet e tjera. Po përsa i përket ndo një tendencë ndryshe. Dikush preferon të festoj me prodhimit të detit peshk dhe fruta deti në atë në vegetëri. Sa këshilohat një zgjede t'il nga nutricionistët? O herë të fesat e kërshlindjeve dhe vitit të ri janë festa që ne i kalojmë me stafrëm e me smish dhe ndajmë tavolinën me ta. është shenjë solidariteti me snesh, këshu që nuk mund të tullesh një tavullin dhe thush që do do konsumoj vetëm fruta, jam në dietë dhe duhet konsumoj vetëm fruta. Dhe do të mendoj se Më fali, mendoj se problemi me madhë nuk është shqetsimi nëse me ndonë se do shtosh 2-3 kile këto fesat dhe viti të ri, por shqetsimi me madhë që mund të na shqetsoj, është shtimi në peshë në bazë viti të ri, dhe në ardhin e kërshlindjeve të ardhshme, ja. pra në vitin para ardhës. Pra në qofë se i merë ato 2 3 kile, vetëm ato ditët e festave, me ndojë se me një djetë në pas festave, je, je prapë në formë, nuk është as problematike. Po flasim gjithë mund qofë se abuzon. Po përse këtë zgjithës alternativ, ta festosh me peshk, peshk. vitin e ri, ose me, me fruta deti? Uh, si pas uh, mendimit ti modest, unë jam dhe ta mbështes këtë teori, pse? Në qofë se do të afestoni në vitin e ri në mes miqë, do kalon një ka më kamë më shumë. Duk e kaluar kamë më shumë, do flisni më shumë. Kështu që po folën më shumë, kërkon e energjë më shumë, do konsumohi o më shumë. Duk e konsumohi peshkë, nuk me ndojë se do shkaktojë një të pritës kalorish në organizëm. Pre ndaj është e këshillush me logika e shëndosh është që është më mirë të zëvëndsojnë pjatat proteinike me pjatë peshku, se me pjatë mishë. Kam të njëtën sa si proteine është për 100 gram, apo është më proteinik mishi? Jo, besoj se ndryshimi që ndronë përmbajte në acidëve ndryrore të pangopura, shumë të mira për ullje në kolesterolit të keq në gjak. Që peshku është fumë herë me i treqën? Po, sigurisht, e ajo është shumë e rëndësishme. Manjola, a këzistën të një statistikë që shqiptarët në përgjësi, po jo vetëm në Balkanës e të letemi, shtojnë disa gram apo kilogram pas këtyre festave. Ndoshta edhe nga inaktiviteti pasi dita shkurtohet, rrim pasiv në shtëpi, cilat janë këshillat në mënyrë që të mbajmë formën trupore siç e kemi patur në periudhën e verës dhe të vjeshtës. Do të këshilloja të paktën 2-3 shëtitje gjatë këtyre festave se s'ban. Ndërsa për fëmijët e vegjël, nëse do konsumonin shumë sheqerna dhe do ishin inaktiv, do me, do vendoseshin shpejt direkt në kompjuter, pra në një farë mënyrë janë sedentar, do të këshilloja ulljen uh, e këtyre porcioneve të të mbëlsirave. Manjola, kjo sasi e lartë vitaminash, proteinash, karbohidratesh, mund të nabëjnë e hiperaktiv, pasi në ashtot karburanti dhe edhe mekanizmi trupit njëriut është që kur ka karburant të zgjedhur, vrapon, kërkon të bëj aktivitetet fizike, është e vërtet? Qa kupton me shtim të, të kalorive? Zdo shtim kalorish në organizm depozitohet në formën e dhjamit. Pikërish për të evituar dhjamin. Për, për të evituar dhjamin. Atere, do pra në të shumë. Pra ne mirë rusë në pa. këtë periud. Duke u mirë rusë qërë, bëhemi edhe hiperaktiv që kemi më shumë forës për të kryer aktivitetet fizike. Më falë, qëra kupton me mjërë shqyërje? Me mjërë shqyërje, si pas mendimi tim, do të kuptoja përgatitjen e pjatave të shishme. Manjola, pas një gostie me të gjithë të mirat, ndë kush prej ne mund të ndjet i fryr, kërkon të lëvisë qëfar duhet të bëj cilët janë ato këshilla utilitare në rast se provot kjo lojë ndjesia? Um... Gjatë servirës në tavolin, besoj se gjithë njëri nga ne ka ato mbajtësit e kripës. Unë do të këshiloja që ti, ti përgjusmonim dhe ato, pse Konsumimit e për ti kripës shkakton mbajtje të ujtë në organizëm. Duke mbajtër më shumë ujtë në organizëm, do të shtonim e koma në peshë. Një rol të rëndësishëm në heqen e kripës nga organizmi, pra një, për të shliruar nga kjo ndjesi fryerje, luan roli bilancit krip kalium. Që ka... gjim të këbananja kalium në përshemull. O... Po, do me thënë, po krip që ka hy në organizëm nga të prica, nga abuzimi që kemi përdojnë rënën nga ushimet ndoshta që kemi përdorë me shumicë, dhe kaliumi që hynë organizëm nga perimet, duke hyrë kaliumi që gjëndet në perime në organizm, bëjmë djerën e kripës nga organizme në përmjet urinimit. Pra, në këtë rast, konsumë një fruti egzotik, si që është bananja, që ka vlerë një aftë të lartë potasi, apo edhe avokado, është shumë i këshilushëm pa. për të reguluar ekwilibrat e kripës të trupë. Pa, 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 pa. Quet edhe helmi bartë, ndryshë e manjola, sheqeri dhe kripa, apo jo, për trupën e njëriot. Pa, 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 quet, quet, sepse të janë të Dhe me shumic, pastaj kripa ka, i, kemi folder të tjera, shkakton hipertension, shkakton Smundje të zemrës Smundje në nivel cerebral, smundje të zemrës, kështu që me shumë e dëmshme Manjolat të dalin Më falë dhe një gjëtë tjera që duhet të teksoja Kripa, heç di kalë që min nga, nga kockat, pra na është shumë e dëmshme Sido mos për gratë që janë moshën e menopauzës, do të këshivoja, ushime jo me kripë Pra, dhe kalcifikon kockat. Po, dëmësonit me qëta zëvëndsoj. Duke kondimuar pjata tona me limon, me uthull, uthull usur nove, uthull të tjera, atë qëto balsamikon, dhe kemi mënëra tjera për ti, për kondimentin e pjatave tona, perimeve. Limoni e zëvëndsoj në një farë mënyre dhe mjaftë sëndetë pasi është edhe agrum edhe ka vitaminë C. Co... Oh, po, po, po ma veç vetive antioksidante të cilës verës i atribuan botërisht, cilët janë dobit nëse alkoli meret në masën e duhur. Në që do në dimante shumë në tretja në e ushqimit që kemi marë, por negativitetit e pricës së verës, do t'ishte helmimi mëlqisë, sepse ndoshta nga të prica e karbohidrateve, proteinave, ndyrnave, trupi jonë i magazinon në formën e ndyrës, verë nuk e magazinon. Dhe me thë nuk e vendosa aty në kosh, edhe ta, ta përdori pasaj si energji për proceset e tjera metabolike. E shpeguar në vijat të trasha, do të toja, mëllqia me zorë pret që ta përpunoj dhe tjetë e lirë nga vera do të këshiloja që mos uh, të konsumonim esu, sepse absorbohet shumë let nga gjaku. Dhe, nësë abuzonim... Po në rrasë se përzihet me pijemët forta alkoholike si uiski, qëfar ndodhë, apo rakia? Do, do shtohesh sasja e alkoholit e tilik, që shumë e dëmshme për, për shëndetin. Pra, Manjola, për të bërë më të qartë për publikun, vera ndimon tretin nëse duk abuzohet, pa. ndimon që atë mishin e gjelidetit të atresi më let, pa. për të mos patra atë problemin dhe stomakon. Shumë, shumë nga te prica e nga abuzimi i te për t'i verës, ne do të, të, të ndjenim atë shfaqen në skuqen e fityrës, ose ndoshta edhe pak do ndjenim të djersitur, pra sh, e shprej atë uh, hargjimin e energjisë, saj, sepse Nga djega një gram verë që 7 kilokalori. Po thuj se jemi afer djegës së, së një gram ndyrnave. Dua të shpegoj që përmbajtja një gotë verë 120 ml shë, nga djegja pra nga konsumimi i një gotë vere, që lirojët 7-10 në 80 kilokalori. është Êshtë uh, hynë ke lëndë të shimore kalorike. Manjola, mbyllën në festet e fund vitit, por Fillon periudha e dimrit e ashpër, janar, shkurt, mars, deri diku edhe prilli, sidomos periuda mars-prill ku mungojnë edhe frutat e freskëta. Si mund të përballohet nevoja e njerëzit në muajt e ftohtë, nevoja për vitamina? Gjithmonë është e këshillueshme të konsumohen frutat dhe perimet e stinës, që besoj se nuk mungojnë edhe në stinën e dimrit marrin perimet, Mëllin lakra. Mund dhjenë të ngrira ndoshta, hurma të ngrira, se dhe porto, po flasim për periudën shkurt, mars, prill, kur sigurisht që ka portokal në treg, por nuk e kanë kur freskinë portokal dhe të vjeshtës. Në këtë periudë, bananja besu se existan. Sigurisht, është frut të importi. Gjithmonë, logika është që duhet konsumojnë frutat dhe perimet e stinës. Qëfar për mbaj të dyrisa të presim me padurim muaj në maj, në maj që nga vjen në manat që është shqitë. Në qofë se zdo në të konsumash uh, produktet e frigoriferit, po. Po por të aullur rezikun e mbipeshës në muajt e fëtot, qëfar duhet bëjmë në muajt kërë ne bëjmë jetë sedentare? Do të këshillohja që shdo njëri duhet të përçaktoj metabolizmin e ti bazal, dhe në bas të këti metabolizmi uh, të shtojë fabizon kalorik që ka për aktivitetin që i duhet gjitha njëriju, dhe duke logaritur këto kalori që i nevojitet gjitha organizmi, logaritet një dietu shimore, po kjo logaritje bëhet gjithmonë duke për saktuar sa kalori që i rohen nga konsumimi i porcioneve të saktuara që i nevojitet gjitha njëriju. Manjola, folëm, dhe trajtuam disa këshilla të dobishme për njerëzit e shëndosh. Por nuk duhet harruar se ka shumë të sëmurë njerëz që vuajnë nga patologji të ndryshme, të cilët nuk mund të privohen nga dëshirat dhe orekset të tyre në këtë tre krishtinësh dhe në këtë dark të vitit të ri. Kategoritë në rrezik të sëmurët, si duhet të shjehen? Besoj se dhe për këtë kategori shtresash nuk me ndoj që mjeku ju ka, ju ka rekomanduar të mos konsumojnë ushime për vitëri. Besoj se do ju këtë thënë që ti, ti zvoglojnë porcionet e ushimeve, të, të gjitha ushimeve. Ju personalisht si nutricioniste, qëfar mund të rëndisni? Cilet janë ato ushime të cilet kur nuk bëjnë dëmë? E kemi thënë, perimet dhe frutat asë njerë nuk bëjnë dëmë vetë në e përjashtim frutat, po më marë me të pritës, kanë sheqer dhe ato është fruktozi, sheqeri frutave, që po më marë me të pritës edhe këto kanë ato ndikimin e tyre negativ në organizëm, nështë atë përperimet, asin dhe problemi. Po përsa e përket pjeve të gazuara, sa të dëmshme janë ato? Po janë të dëmshme se kanë përmbajtje të lartë sheqeri, dhe besoj shtesa artificiale shumë të dëshme për organizmin dhe do të siguroja që edhe në këto ditë të festave të të ulim konsumimin e këtyre pijeve dhe të shtonim ndoshta pije të tjera analkolike për të kompensuar ato pije alkolike që seçim dot dorë. Në shtëpinë tonë Manjola në këtë dark festive do të keni pije të gazuara apo jo? Ja? Po, mendoj se po. Mendoj se po. Uh, Unë për festa konsumoj gjdo gjë që dua dhe këtë jo e apë këshill të gjithve vetëm në porcionet të vogla. Manjola, është e vërdeta është një legjen që pijet e gazuara ju alkoholike ndimojnë tretjen? Si mund të ndimojnë tretjen në qofë se kemi, kemi produkte artificiale të shtuara në to. Mund të ndimojnë për, për momentin, por nuk janë të shëndetshme. Unë për vete nuk i rekomendoj. Manjola, sigurisht pas një darke të bollshme, siç është ajo e ndryrimit të viteve, ka edhe teprica. Si mund të melaxhohen në kushtet e shtëpisë këto teprica në mënyrë që mos të jenë të dëmshme nëse i konsumojmë me vonesë? E para do të këshilloja që të përgatisëshim uh, ushim a ajsa në nevojiten. Sepse duke pasur të prica ushimesh, E kemi vëmëndin e përshëndruar që i kemi gati aty dhe do t'i konsumojmë se zbënë ato të prica. Plus që nuk e kësh, është e këshilushme sepse humbin vlerat e tyre ushimare, nuk nuk i ruajnë vlerat e tyre ushimare. Manjula, për t'a bërë më konkrete, një familje vogël e cilja ka gatuar, ka pjekur një gjell deti. Natën e ndrimit viteve ka ngërë një të tretën, dytë të tretat e gjellit të pjekur kanë të pruarë është i dëmshëm ky mish i pjekur nëse konsumohet më datë një, dy, apo duhet hedhur, qëfar duhet bët, apo duhet ishte më mirë të gatuhe gjysme e gjelit dhe më pasë gjysme tjetër? Për të bërë më konkret këtë diskutim. Pa, unë do të këshiloja që të konsumonim gjysmen, që ofse jemi të pak në numër në familje, dhe të ruaj në frigorifer, për të konsumohet në një moment tjetër. Dëmsen... Pra, jo të, jo të ruhet i gatuar më pas, po të ruhet i pa përpunuar në frigorifer. I gatuar sa mund të rezistoj në gjendje mishi në përgjithësi? Ja, jo, më shumë se një dit. 24 pa, orë është apati maksimal. Pa, pa. Më pas duhet hedhur. Pa. E një të gjëvë vlen edhe për salatat, për... Pa, pa, për sigurisht që pa. Për zë gjë. Si të dhe për për limonatat me bas frutash nuk mund të rezistojnë më shumë se një orë të dalim tek një tjetër temë e cila ka qenë edhe krye fjalë shumëteve botërore, sidomos në shekullin e 21 në kohën fast food-eve, obezitetin e fëmijëve. Çfarë do të bëjë prindit shqiptar në mënyrë që fëmijët e tij të mos jenë apo mos të mos të bëhen mbi apo obez? O erdë në vjet të trasha, do mundohem ta shpjegoj këtë shqetësim të madh që shqetësimi shoqërisë shansë ma dhe sot, po në qofë ju do më lionit, do përpishe shra që të mëftonit një mision tjetër, sepse është një temë shumë e gjërë dhe me sa e din shkenca ushqimit është shumë e gjërë dhe shumë ka rrugë shumë të vështirë për të arritur atje ku duhet. Nuk është një shkencë eksakte është shkencë eksperimentale, apo ja? Tre, do të thosha që tre qërek është shkencë eksakte Pjesa tjetër, tjetër është eksperimentale. eksperimentale Me gjithë në via të përgjithme, dy tre këshilla utilitare, mi që jemi, përfëtën nga rasti. Qysh në fëmënëri, duhet kemi uh, kujdes që të përsaktojmë nëse një fëmi është obez apo ja. Jo. Sepse, në qofëse një fëmi në fëmënëri, do kishte të azim 10.000 qeliza adipoze, qeliza dhiamore. Por, dietisti do të avinte në, në diet dhe kënë numëri qelizave do të zvogloj. Pra në qovë se thuet shkencerish, kemi hipertrofi, uh, uh, rritje hapsinore e qelizave adipoze, uh, Kjo rritje hapsinore këtyre qelizave mund, mund të gjej karar e shpjeguar në mënyrë popullore, sepse vejet në djetë dhe zvoglohet këtë numër. Po në qofë se kemi rritje numerike të, të këtyre qelizave dhe nuk e kapim në ko që këtë numër i, i qelizave përshtohet në numër, atërre këthimin mbrapsh është nuk kemi këthimin mbrapsh. Manjola, dhe një pyetje të fundit e cila më lindi natyrisht në tash. Duhet të, du të kthehemi përsëri tek tema e, e parë, ajo e gostis festive. Një herë që kemi konsumuar mishin e gjeledetit apo lloje të ndryshme mishi natën e vitit të ri, më dat një dy çfarë duhet të gatuar në mënyrë që stomaku i të jetë sa më i ekuilibruar. Çfarë këshillohet? Një ditë më mrapa. Një ditë më mrapa do të këshilloja karbohidratet Makarona, oriz. ndoshta ka të pru lëng, lëngu i pullës viti të rejë gjelit. Mund të ruhet. Mund të ruhet. Po, po. Dhe të përgatisnim një pjatë të dytë, në bazë karbohidrati, u thash makarona pilaf. Gjithmonë kjo e shoqëruar me perime. Në darkë, një supë, prapë me bazë dritrash, Uh, duhet të përgatisim këto pjata me bazë karbohidratesh, proteinash, për ta dhe perimesh, për ta disorientuar organizmin, metabolizmin, uh, ndryshe nga ditët që kemi konsumuar në përfesta. Manjola, imi në momentin e mbyllës e emisionit tonë, me gjithë dhe për parës të ndashin, do doja qëfar keni përçtuar, qëfar mesajë keni përdhën, do shtë dhe një pyde që unë nuk arritat të bëja të mos shqetsojmi që për këto festa dhe të shëjmë shumë në pesh. Pra nuk ka vend për panik. <laughs> nuk ka vend për panik. Të kosu mojmë pak dhe qëfar të duam. Dhe po e mbyllim duke i uruar gjithë dhe festa të gëzuara dhe qoftë një vitin barë, shëndet dhe lumëturin në familje tuaja. uaja. Përëm Manjola. Sigurisht që edhe një kënajsi e madhe, që u intervistova nga një televizion që në farë më njëre përfajson qytetin tim, ku jam lindur, edukuar dhe rritur. Falem derit. Të ndërruar të reqikues, është këj momenti unë ndaris. Do të rritakohemi për së rritë të dilën e ardhshme. Dira të herë më rëpafshme.